që gjejmë në katundet arbresë të Italisë, mund të ndryshojnë ngjyrat, por ajo që nuk mungon pra është ari. Okay. Punimet me ar, ndërkohë si çfarë na solli Maria Luisa, kjo është thimi, është një dhuratë për ty. Okay. Shpresojmë që të vi plot deri në shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Se nuk i diet dhe është shumë interesante sepse kantina që e prodhon pra është Tenuta Renda, përdor emra arbrisht. Pra kjo quhet Hora, siç quhen qytetat në Arbëri, absolutisht, dhe shisha tjetër që kemi brenda quhet e para, sepse ka qenë linja e parë pra e verës. Okay. Dhe shumë interesante sepse janë këtë gjë kemi mund ta shohim pra dhe në vende të tjera arbreshe në Itali, për shembull në Pianeta degli Albanesi, ku kantina të tjera përdorin pra vetëm emra shqiptar, pra vetëm emra të kulturës arbreshe. Dhe ngjyrat normalisht nuk mund të mungonte ngjyra e kuqe. Por jo vetëm. Okej, okay, shumë faleminderit për këtë dhuratë. Arbër, me zi po pres të vi, siç e the edhe ti vet, e plot, por ti e ke lejen ta hapësh atë, kështu që. Shiko, thimi, është një gjë shumë interesante sepse Ektori me shoqatën e tij, pra Fili Meridiani, kanë bërë të mundur dhe kanë bërë shumë presion që në këtu në Puhuri të rifilloj mësimi gjuhës shqipe në shkollat. Okej. Okay.